Hunter Biden, djali i presidentit amerikan Joe Biden, u dënuar këtë martë nga një gjykatë në Delaware pasi kishte gënjur në një formular nëse përdorte drogë kur bleu një pistolet në vitin 2018. 54 vjeçari u shpall fajtor për tre akuza, duke u bërë djali i parë i një presidenti amerikan në detyrë që dënohet për një krim. Baba i tij Joe Biden publikoi një deklaratë ku thotë se e pranon vendimin dhe do të respektonte procesin që do të vijonte në apel. Brenda 120 ditësh gjykata do të shpallë edhe dënimin që llogaritet përpara zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit. Dënimet për krime të tilla variojnë nga 18 në 20 muaj burg, por ekspertët thonë se në pak raste të dënuarit shkojnë në qeli. Hunter Biden vijon ndërkohë edhe një tjetër betejë ligjore i akuzuar për shmangje të taksave, por procesi pritet të nisë në shtator. Vendimi i sotëm vjen pas atit të 30 majit, kur Donald Trump u bë ish presidenti par amerikan që shpalli fajtor për një vepër penale.